ka nisur provat për konkursin Rino Rin Show. Ky spektakël maratoni të rinve tashmë është kthyer në një traditë për qytetin e Korçës, duke shënuar edicionin e tij të 15 këtë vit. Nxënësit e shkollave të mesme të qytetit, të përzgjedhur si më të talentuarit e shkollave që përfaqësojnë, janë duke u përgatitur në disa zhanre artistike si balet, aktrim, muzikë, modeling e të tjerë. Provat për Rin Show-n kemi nisur që nga muaji mars dhe po vazhdojmë akoma deri tani, edhe një javë ka ngelur që nga fillimi i Rin Show të shfaqet që do i bëjmë për gjitha shkollat. Si ka shkuar përgatitja, keni pasur vështirësi tek pjesa e kërcimit? Normalisht që vështirësi ka gjithmonë, po me punë ja kemi dalë dhe shpresojmë të kemi material shumë të mirë për të ndjerë. Çfarë do të sillni në këtë Rin Show? Atëherë kemi dy kërcime, një kërcim modern dhe një kërcim më dinamik, të përfaqësuara nga nxënësit e shkollës tonë. Me një ndihmë nga profesorët dhe vetë si shtyse për të marrë pjesë në aktivitete që ne mund t'ja dalim të bëjmë diçka për shkollën tonë. Do performojmë me një sketch në lidhur me taksin. E keni përgatitur vetë? Po, bashkë me ndihmën e shokëve tanë, e kemi përgatitur skeqin. Ka qenë e vështirë? I vështirë mund të thuash, po, po, me ndihmën e profesorëve, ja kemi dalë. Unë së bashku me djalin konkurrojmë për aktrim. Kemi skeqe shumë të bukura të spikatura dhe këtë vit, si vitin e shkuar, dhe shpresojmë që t'i pëlqejë publikut. Pjesëmarrja në Rin Show është do të jetë dhe ka qenë prerë shumë e bukur. Ka shumë të rinj që marrin pjesë, shkolla jonë në shumë e përfshirë dhe po punojmë sa më shumë për të arritur qëllimin tonë. Për të kënaqur më shumë ti. Shkolla jonë fitoi çmimin e parë dhe shumë nga ne u vlerësuan me çmime individuale. Synimi për këtë vit? Synimi për këtë vit është që të bëjmë akoma dhe më shumë që jeshtë bëjmë vitin e kaluar dhe të marrim kupën përsëri. Nën kujdesin e koreografit Bardhi Pojani dhe organizatoren, drejtoren e Qendrës Kulturore Evan Gjushmio, Blerta Belliu, të rinjt po përgatiten të sillin performanca të arritura artistikisht, të cilat po punohen me kujdes në çdo detaj. Është edicioni 15 që zhvillohet i spektaklit të madh Rin Show, në cilë vërtet është spektakli madh që gjithë përshin rinin e shkollave të mesme kryesisht qytetit. Dhe si që shikoni, vetëm nga një shkollë për koreografi për baletin janë, kjo pjesëmarrje është një interesim i madh nga nxënësit e shkollave. Përpiqemi t'ju sajojmë koreografitë që ata i kanë dëshirë, i kanë me pasion, i kanë me qejf, që ta kenë më të thjeshtë për të vërtet, nuk janë të gjithë talentuar, po ka elementë shumë spikator. Kryesisht muzika bashkore, bile ne kemi përshtatur dhe disa kërcime në thonjza të baletit kontemporan, që janë interesante dhe ata i pëlqejnë. Ka dhe valla popullore. Rin Show vjen si spektakli më i madh ku shpaloset talenti dhe energjia e të rinjve korçar përmes performancave në fusha të ndryshme të artit.